e fiind do të aftoni? Po, besoj se po. Të gjithë banorët do t'i ftojmë, se do mbaroj kjo loj dhe sigur që i natet edhe gjithë gjërat e tjera do kalojnë. Një ceremoni madhështore brenda Big Brother VIP, ndoshta në finale? Tani na mbetet pjesa tjetër jashtë, se të gjitha i bëm aty, bëm martesën se ishte traditë e Big Brotherit. Propozimi ndodhi, nuk mendoj që në finale duhet ta fokusojmë këtu tek martesa, sepse është nata e Luizit, unë mendoj që ai e fiton, kështu që duhet jetë një natë e dedikuar vetëm për atë. Mamaja e Luizit ndodhet në Shqipëri. Tani që u fejuat zyrtarisht, do të takosh para se të dalë Luizi nga Big Brother VIP? Normal që do të takoj. Efi Luiz, mendon se do të përballen kokë më kokë në finalen e madhe? Mendoj se po, sepse Efi ka zënë, po themi, atë vendin e poli tjetër të shtëpis, duke qenë se dhe Olta u largua. Kështu që normal që besoj do ketë një përballje në finale midis Luizit edhe Efit, por përfituesin është pa diskutueshme që është Luizi. A do gëzoje dhe do Eduard Trokisi e Efin si fituese? Pa tjetër që do Eduard Trokisi apo nuk ndodhë, sepse do shpallet Luizi. Mendon se duke u përzjedhur Efi si finalistja e dytë, publiku i dha të drejtë asaj në raportin me sy të dyjave? Po mendoj se deri diku dhe mund t'i ketë dhënë të drejtë, sepse mënyrën se si është shprehur, se si ka qarë, se si është nervozuar. Ajo mund t'ketë të drejtë mënyrën e saj, unë kam të drejtë mënyrën time. Koha do t'a tregoj, në base kur koha t'a tregoj nuk do ketë më aq rëndësi sa ç'po kanë situata tani për momentin.